shtetit përmes ungjillizimit social, duke dhënë dhe një kontribut të jashtëzakonshëm, humanitar dhe material, siç u dëshmua së fundmi edhe me ndihmën e dhënë ndaj familjeve të dëmtuar nga tërmeti 26 nëntorit, por edhe gjatë pandemisë së COVID-19. Ndaj jam I lumtur dhe I nderuar t'i akordoj sot famullisë së shën hyllit dekoratën e lartë Nën Tereza për shembullin e solidaritetit, të mirësisë njerëzore dhe fetare. Famullia e Laçit bashkë me bijat e dashurisë hyjnore, me të gjithë njerëzit e kësaj famullie të përkushtuar ndaj besimit, u shërben njerëz e nevojë dhe fëmijë. Të gjithë familjen e saj për të pritur të gjithë familjet e prekura nga e fatkeqësi natyrore, duke ofruar jo vetëm stre, por mbi të gjitha shpresë dhe solidaritet. Një grup të rinj dhe të rejash nga qyteti u ofruan vullnetarisht në bashkëpunim me këtë famulli, në shërbim të prekurve, duke ofruar të gjitha vakët ushqimore, veshmbathje dhe gjithë përkujdesjet e tjera të domosdoshme. Me njëherë erdhën në ndihmë edhe shumë institucioneve bamirësie. Solidaritetit njerëzor dhe të përkujdesjes shpirtërore, por edhe fizike. Gjithashtu, dua të apeloj që gjithë autoritetet të gjejnë një zgjidhje sa më të shpejtë për familjet që ende janë të shtrëruara në fshatra, jo vetëm këtu, por kudo ku ata ndodhen në zonat e prekura nga kjo fatkeqësi natyrore. Famullia e Shën Hyllit I ka shërbyer shpirtërisht dhe fizikisht, me përulje dhe përkushtim gjithë komunitetit, njerëzve të thjeshtë, atyre nevojë dhe fëmijëve të varfër. Ky shërbim është akti më human që pasqyron më shmiri thirrjen hyjnore, natyrën e dashur të mëshirshëm të Zotit, por edhe duke sjellë shpresë në momentet më të vështira, siç ishte tërmeti apo pandemia, duke dhënë mesazhin e fortë të shpresës se dashuria dhe solidariteti njerëzor triumfojnë mbi çdo fatkeqësi. Unë shpreh mënyrën time të thellë për rolin e çmuar që luajnë udhëheqësit tan fetar, sidomos përsa I takon edukimit të fëmijëve dhe të rinisë. Duke I udhëhequr ata drejt të rëndësisë së mbrojtjes së vlerave të familjes, që ta duan vendin dhe komunitetin, t'i duan të tjerët, sidomos ata që janë më nevojë, dhe gjithmonë të ecin drejt vlerave më të mira njerëzore. I falenderoj shumë udhëheqësit tan të besimeve fetare, të cilët bëjnë gjithçka për të edukuar gjeneratën e re, jo vetëm me vlerat më të mira njerëzore, por edhe për të mbrojtur ata nga veset ndaj të cilave janë kaq shumë të ekspozuar sot. Apelet e vazhdueshme të tyre kanë shërbyer gjithashtu për të ruajtur edhe paqen tonë sociale, në komunitet, por edhe në nivel kombëtar. Për të zbutur dhe për të minimizuar ndasitë politike, apo për të qenë të bashkuar kundër rreziqeve të mundshme që mund të shkaktoheshin nga krizat e vazhdueshme politike në vend. Në momentet më kritike të vendit, udhëheqësit tan fetar kanë bërë thirrje për paqe dhe vëlladashje, dhe atë që politika ka tentuar ta përçajë, besimi ka bërë gjithçka për ta ruajtur të bashkuar. Por thirrjet e paqes dhe dashurisë nuk kanë qenë kurrë vetëm me fjalë, por me vepra, sikurse shembulli solidaritetit dhe përkujdesjes që ka dhënë e jep vazhdimisht famullia e Shën Hyllit. Bibla Shenjtë e përmend mbi 300 herë varfërinë dhe se si duhet përkujdesemi për njerëzit në nevojë. Kjo na tregon zemrën e dashur dhe të mëshirshme të Zotit,
duke na shtyrë që ky solidaritet dhe humanizëm të jetë edhe në zemrat tona, të gjithë ne si individ, si bashkësi, por edhe për